Văd chiar pe drept calimi, pe rug, pe banor ce cărcoi, ce lucan ce asie la rug, na pomori vendim, ce te iau drept banorve, mir por na prona comunale, cu vendi comunale la ovecță, ca drept în ligiore, ce te iau drept calimi, vetem na prona te ce ima la gearbet, na pica ne por, ce te mi văd tu, a ca pas ni drept calimi, cu cita ține ca mor vendim cu vendi, mir por na fășat te zhvillimeve ce ndodhi në teren, aty është dhe tu shtëpia e shëndetit, ka fillu me undërtu qerdja e qytetit, për shkak të nevojave tona, ne e kemi ri-dizajnu këtë drejt kalimi, ma herët me këtë vendim ka prek vetëm një parcel, ta shenë formuar tjetë dy parcela, edhe këtë me banorve që kjo e dhe ju ka garantu me atë ko, po vazhdojnë me ju garantu edhe me këtë vendim, mirë po prek dy parcela dhe gjatësia e kalimit është pak ma e gjatë, për arsye se aty me që është një objekt edhe përndërtojnë një objekt tjetër. Qytetarët komunës Sarajevecit kanë drejt në çdo ditë me bëkë kërkesë, e kuvendi komunës Sarajevecit bashkë me kryetarin aty ku kanë mundësi, aty ku nuk pengohet mbarvajtja e procesit edukativ arsimor, në këtë rast në Zaqish, atëherë që ne propozojmë në kuvend dhe jep drejt kalimi, pa ndru pronari, dhe vetëm pronari vazhdojnë tjetë kuvendi komunali Sarajevecit, komunë Sarajevecit, mirë pa aty në njerëzve i pete drejta që me kajlu në përket si përpoqë. Unë e kom një përgëzim për drejtorin për gjeodezi, kadastrë dhe pronë, edhe inkuraje që me qenë njëri nga ekspert të Agjencisë Kadastrale të Republikës Kosovës, edhe shkollën nuk e di ako bashkë për qatë punë, po sharime më të thukta edhe sharime më të thjeshta, edhe ka që mirë, unë e kom di që është i mirë, po që ka që mirë,